Përshëndetje miq. Ora par, ju falenderoj personalisht shumë që zgjodhët të vizitoni këtë faqe dhe shprehët interes në këto 5 video leksione. Shumë shkurtimisht, video leksionet janë një përmbledhje me një përmbledhje praktike, pra më shumë praktike dhe jo teknike, mbi mënyrën se si ju mund ta përdorni MailChimp-in si platformën tuaj kryesore për të filluar për bërë marketing me email. Marketingu me email vijon të ngjelet një nga kanalet më të fuqishme, nga kanalet më efikase për sa përket marketingut virtual, marketingut digital, por edhe më tej, dhe ne urojmë që duke përdorur këto video leksione, ju do keni mundësi të filloni të bëni një marketing edhe më efikas për biznesin ose si për marrjen tuaj. Ju falenderojmë gjithashtu dhe për çdo lloj komenti ose sugjerimi që mund të keni mbi këto video leksione. Edhe njëherë ju falenderoj. Dhe mirupafshim në anën tjetër të video leksionit. Gjithë mirat.